U takuam sërish së bashku në mirë mëngjes Elbasan këtu në televizionin Skampa dhe Radio Elsion. Unë uftoj të ndandishni pa dhe në këtë pjesë 2 të emisionit, ku si që anunqo dhe pak më përpar kam derin të kemi ftuar në studio, pedagogun e komunikimit, zotin Ektor Çiftja dhe pedagogun e shkencave juridike, zotin Robert Gajda. Mirë se erdhët. Mirë se gjetë. Është kënaqësi që u kam ftuar në studio. Faleminderit dhe juve dhe komplimente për emisionin. Është një rubrikë e re, analiza e shtypit ditës, që realisht do ta filloj. Sot Gazeta Shekulli, profesor Robert, është hapur me reforma shtetëzot arsimi i lartë. Thuhet në Gazetën Shekull, pra sikur ja artikull, është ka bën fjalë me reformën e arsimit të lartë që pritet të kalojmë diskutim në Komision Parlamentare. Tashi, titulli është çik interesant, sepse shtetëzot arsimi i lartë, ne themi po thot, nuk po thotë diçka të vërtetë, arsimi i lartë është i shtetëzuar, pra pjesa më e madhe mbi 70% arsimi i lartë është i shtetëzuar, është le të themi shteti ai që e administron e organizon. Ndoshta i referohet koncepti të ri që fut ligji për arsimin e lartë, që është ngritja universiteteve publike, le të themi një lloj koncepti ndryshe nga i shtetërore, po thush që shtetëzohet arsimi i lartë, le të themi nuk shon ndonjë risi apo ndonjë gjë të re që të mund të na preki, si më thon direkt apo të nxisë, është më shumë titull, po titull do thosha ndoshta jo shumë i ndërtuar, mirë shumë nga gjua gazetareske. Jo, është një titull që edhe të prek, në fakt. Koncepti i shtetëzimit është koncept që një gjë që është private po bëjmë shtetërore. Në deri tani kishim universitete private, të cilat ishin fitim prurëse, bëshin para. Këto universitete private, logjika më e thjeshtë, nuk duhet t'i nështroheshin të njëjtës logjik që deri tani i është nështruar, le të themi, legalizimi i pronave. Nëse ka proces i cili është proces problematik, është procesi i legalizimit. Atëherë, universitetet private nuk duhet të kalonin nëpërmjet legalizimit, që është që nuk kupton shtetëzimin, po duhet të kupton, duhet të kalonin nëpërmjet një akreditimi dhe mungesë mbështetje financiare. Shtetëzimi i arsimit të lartë, megjithëse duket sikur është një fjalë e rëndë, fjalë e viteve 45. Do të kemi para të, unë gjithmonë në fakt shpirtin redaktori ka dashur që ta mbroj atë projekt ligj. Logjika është që nga universitetet private tash ti merr në dorë shteti, por praktikisht nën kuptohet që nga universitetet private tash ti do të financohen nga shteti dhe kjo është e frikshme. Kjo është e frikshme për interesat publike, për shkak se ne jemi taksa pagues dhe unë nuk të doja që taksat e mia të shkonin në universitetet që janë të mia. Unë doja që taksat e mia të shkonin në universitetin e Elbasanit, sepse është universiteti i qytetit tonë, do doja që taksat e mia të shkonin nëpërmjet skemave edhe tek ato fëmijë që shkojnë dhe studojnë jashtë shtetit, por jo për të financuar projekte të dyshimta të universiteteve private, të cilat janë nisur si fitim prurës, e kanë bërë para dhe tashti ne me taksat tona duhet të mbështesim dhe këto. Unë nuk do dohet mendoja në një skemë kështu gigante që nëse ne kemi futur njerëz në burgje për shkak se s'kan paguar drita, atëherë këto parat e këtyre do shkojnë për të shtetëzuar këtë arsimin e lartë të këtyre piramidave që ekzistojnë. Jo, si është mbetur për të parë, sepse ky është një ligj në diskutim e sipër, u shikoi që Artan Fuga, profesori i famshëm i cili i cili normalisht një pjesë e medjave, një pjesë e profesorëve janë të lidhur me universitetet private sepse japin mësim atje dhe nuk paguan pak. Dhe ata Fuga është e quajmë modeli viteve 50, në fakt nuk mund të ketë model të viteve 50 për shkak se në vitin 50 kishte universitet privat. Shumë thjesht. Por në vitin 50 kishte mesatare. Atëherë rikthimi në logjikën e mesatares është një logjik, një rikthim i cili i bën mirë skemës së pranimit në universitete. Tash që po mendosh, ky shtetëzimi mund të referohet edhe një aspekti tjetër, se tashi po konkretizoj, pa unë kam pasur rastin të lexoj projekt ligjin e ri. Dhe ndoshta referohet edhe disa kompetencave pak më theksuara dhe shtesë janë dhënë Ministrisë Arsimit. Pra ndoshta shikohet si një lloj ndërhyrje pak më tepër te qeverisë apo pushtetet qendrore në pavarësi në universitete. Ndoshta shtetëzimi referohet këtij aspekt. Për shembull, është heqë është propozuar heqja e shkarkimit të rektorëve nga ana e presidentit të Republikës. Nuk është ndonjë kompetencë e madhe, ishte dhënë me ligj, mund t'i hiqej. Por për sa i përket ministrit arsimit, le të themi, shikohet një rol pak më penetrues në universitete. Kjo është në të mirë apo në të keqe? Tashi kjo mund të jetë themi shtetëzim, shtetëzohet arsimi i lartë është bombastik si kryer. Kjo mund të jetë e interpretueshme nga dy aspekte. Nëse referohemi nëse neve në situatën e universiteteve, kështu siç është menaxhuar deri tash e quajmë emergjente,
ndoshta një ndërhyrje, le të themi fillestare e shtetit për të sistemuar disa gjëra universitete është e mirë dhe kuptohet pastaj situata të lidhet sërish universitetet ta menaxhojnë. Nëse situata nuk do të konsiderohet emergjente, do të thotë që jemi në situatë mirë, nuk qenë ka nevojshme ose nuk është e nevojshme që shteti të ndërhyjë, atë ndoshta mund të interpretohet si një lloj cënimi pavarësisë universitetit apo i autonomisë universitetit, pavarësia universitetit le të themi shiçik më. Vend për populizëm ka dhe vend për fraza të tipit synod apo jo pavarësia ka. Vend për ndërhyrje ka. Ne duhet të vend për ndërhyrje ka. Ne duhet të kemi parasysh ose politika dhe komuniteti duhet të ketë parasysh disa elemente bazë. Universitetet janë organe prestigjioze, rektoratet janë organe prestigjioze. Të mirës të këqij janë pasuri publike. Siç është media pasuri publike, siç është shkolla pasuri publike dhe universitetet janë pasuri publike, janë të gjitha ne. Dhe si çdo pasuri publike meriton respektin e duhur. Nëse ne fillojmë dhe i fusim këto pasuri publike nëpër kanalet e ministrirave, nëpër kanalet e zgjedhjeve të vogla, nëpër kanalet e votimeve, mos harrojmë që ne kemi dhe një sistem jo të qartë të mënyrës se si ne caktojmë deputetët në parlament. Ne kemi një sistem jo të qartë të mënyrës si caktojmë presidentin, ne kemi një sistem jo të qartë mënyrës si caktojmë jam gjithmonë tek sistemi, si caktojmë ministrin e arsimit. Atëherë na duhen organe që të rrinë të pastra nga këto sisteme që janë të paqarta. Së dyti, unë do të nëvizohet e kam parë ligjin për arsimin e lartë, por një shqetësim prej shqetësimi intelektual është që mungon në raporti i check and balances. Okej, ne po bëjmë një kontroll duke e mbruar, duke ndryshuar skemën e emërtimit të rektorëve në universitetet e etj, por ekuilibri kush do të jetë? Ekuilibri kush do të jetë? Për garancinë që këto rektorët e ardhshëm të vendosur mbi kësaj skeme të re me kompetenca të reja do të jenë më të mirë dhe do bëjnë punë më të mirë. Pra këtë check and balance, këtë balance ne nuk unë nuk e shoh tek ligji për arsimin e lartë të ekuilibër. Para se të unë mendoj që të ndjekim disa çaste muzikore dhe të kërkthemi sërish në studio. Të ndjekim pak muzikë, pra ftoj të ndisni pak muzikë dhe do të kthehemi sërish në studio për të diskutuar për atë që sot janë paraqitur mediat. Ja ku takojmë pra sërish së bashku në studio me zotin Çiftja dhe zotin Gajda, pra dy pedagogët, pedagogun e komunikimit dhe pedagogun e shkencave juridike pranë Universitetit të Elbasanit. Freedom House dje kanë nxjerr raportin, profesor, Shqipëria vazhdon të jetë në njëti nivel pjesërisht media e lirë. Si do të komentoni këtë? Freedom House është një organizatë shumë prestigjioze. Ato ka një sistem të matjes së lirisë së shtypit dhe është shumë e këndshme, shumë interesante, mendosh që dhe liria e shtypit merr ka pikë. Dhe matet me metoda realisht shkencore dhe realisht statistikore. I ven nga një numër, i ven nga një shifër. Okay. Cila është logjika mbrapa Freedom House? Ne gjithmonë mund debatojmë, çdo gazetar mund të thotë që pse që ka shtypin në Shqipëri jo i lirë, kur ne po shikojmë që çes po ndodhet nga zeta, domethënë. Nuk po dal. Faktikisht kish edhe pyetja ime. Apo jo. Pse flasin për shtypin jo të lirë, ndërkohë që unë mendoj që e kemi të lirë. Sepse çdo kush po shan çdo kënd. Kjo është koncepti primar, si më thënë. Kjo është koncepti primar i lirisë. Të Freedom House nisën nga disa edhe nga disa parime të tjera. Pa diskutim, kjo ka bërë kjo që thoni, juve ka bërë që ne të jemi tek zona gri, mos jemi tek zona e mungesës së lirisë së shtypit. Ku edhe mund të ishim, edhe mund të ishim. Ne jemi tek zona gri, nuk ka gazetar që vriten etj etj. Por jemi tek zona gri për shkak të konceptit që ka Freedom House, ç'është liria e shtypit. Liria e shtypit sipas Freedom House është mjedis i lirë, jo shtyp i lirë. Mjedis i lirë është tjetër gjë nga një shtyp i lirë. Shtypi mund të jetë i lirë, ka qenë gjithkohë si lirë, edhe në kohën e diktaturave ka pas që le të themi Gazeta Bashkimi thoshte një gjë tjetër që ishte çik ndryshe nga Gazeta Zyrë e Popullit, apo jo, dhe një klan i binte një klanin tjetër. Do të thonë ne kishim liri në kohën e diktaturës që të shashim kinën, apo jo, dhe të shashim edhe herë të tjera. Do të ishte një çaj për shtet. Mirë, po mjedisi ajo është i lirë që do thot. Mjedisi i lirë nën kupton sipas Freedom House, a kemi lexues të kualifikuar për të lexuar këtë shtyp? Dhe në total, Shqipëria është klasifikuar si vend me analfabetizëm funksional. Numri i njerëzve që lexojnë politikë dhe që reagojnë, dhe kur flasim për lexim politik, bëj fjalë edhe për të reaguar ndaj politikës, është shumë i vogël. Së dyti, Freedom House në mjedis të lirë të shtypit nënkupton së pari, siç e thash, lezushmërinë si lezushmëri konkrete. Së dyti, deri ku arrin shtypi, të mos harrojmë që gazetat shiten shumë pak.
shite shumë pak dhe në Kukës, në Has, në këto milise shqiptare që janë po treva tona, gazetat arrin në orën 12 të drekës, në orën 1 të drekës. Dhe nuk unë presim që... Dhe titulli, por nuk presim që një në skajet e Shqipërisë dikush të lexoj shtypi në kohën e duhur, dhe në mënyrën e duhur, pasi atje me zi arrin shtypi. Shtypi lexohet, po shikoni titujt janë vetëm Elbasan, Tiranë, Tiranë, Elbasan, Durrës, këtu metropolisht. Dhe së treti një element shumë e rëndësishëm i lirisë së shtypit është e drejta për të reaguar. Ne shikojmë që shahet qeveria, edhe më para qeveria Berisha Shahi, por ne nuk shikojmë që qeverit, kabinetet, ministrat, të mblidhen dhe thonë, me që neve shtypi po na kritikon, ne kemi një gjë për të rregulluar tek vetja. Jo, ne shikojmë vetëm e para një indiferencë shumë të madhe ndaj asaj çka thot shtypi, ndaj kritikave që bën shtypi. Kjo shurdhëri është pjesë e një mjedisi politik ku shtypi mund të flasë, pra e drejta për të folur ekziston, por nuk ekziston impakti. Derisa se ekziston impakti, mjedisi nuk është i lirë. Dhe kjo është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Kjo lidhet me dy faktorët e parë që u përmendin, analfabetizmi, pra që i pjesë e madhe nuk sensibilizohen si opinion publik nga këto lajme dhe fakti që shumë lajme nuk arrin aty ku duhet momentin e duhur. Absolutisht. Dhe së treti, një element shumë i rëndësishëm është një shtyp quhet i lirë nëse qytetari potencialisht ka aksesin për të shkruar. Ne na duket sikur gjithë qytetarët kanë akses për të shkruar, por shikojnë me kujdes. Titujt e gazetave të mëdha janë mbushur me të njëjtët autor, me të njëjtët në gjuhën angleze quhen talking heads, me të njëjtat koka që flasin, të cilët përbëjnë titull edhe pse nuk janë titull. Pra, nuk përbën asgjë, le të themi që ne shikojmë po të njëjtin në unë shikoj këtu Kiço Blushi, Mentor Kikia, të cilët absolutisht kanë të mira dhe këqija të veta, por kjo është një shenjë që të tjerë njerëzit anonim, që janë shumica e njerëzve, nuk kanë akses në shtyp në mjedis në shtypin qendror. Mungesa e aksesit ose e mundësisë për akses në shtypin qendror, e cila duhet ishte më e madhe, e cila është përgjegjësi e shtypit tregon për një nivel lirie të shtypit të minimizuar. Me themi këtë sepse nënvizoj mjedisin e lirë. Natyrisht, një media është private. Një dhe nuk më presë që një media private, si la shpenzon para, të kujdeset ashti që dhe një punëtor i rrugës të ketë drejtën për të folur dhe për pas akses këtu. Por, duhet ekzistojë mekanizmi që në media qendrore të flasi dhe ky punëtor i rrugës, dhe jo, ne të përfaqësohemi në opinionin tonë nga po të njëjtët njerëz, të cilët realisht mund të përfaqësojnë ose mund të mos e përfaqësojnë. Në këtë pikë, pra, është ajo çka e bën shtypin, e bën Shqipërinë që në Freedom House të jetë në zonën ngri, është mjedisi dhe jo shtypi. Mjedisi jo i lirë i shtypit, sesa shtypin vetveten. Por progres ka patur pa diskutim. Të shihim vetëm një gjë, Kisha, në këtë studimin që bën apo në këtë monitorimin që Freedom House i bën medias në një vend caktuar. Po faktori i varësisë politike, si ndikon atë aspekt? Unë kam vështirësi që edhe kjo e cënon në një farë mënyrë lirinë sepse e adreson, ne po thoshim shpar që kemi disa opinionistë dhe kjo tregon një lloj monopolizimi të mendimit, sepse janë disa njerëz që vetëm këto shprehin mendimin media apo në televizion dhe pjesa më e madhe siç po thoshim nuk jepet mundësia aksesi. Dhe normalisht është dhe faktori tjetër që është dhe një lloj varësie politike. Ne vetë dimë për shkakun që shumë gazeta apo shumë televizione vështirë se gjejmë sot Shqipëri një televizion që themi nuk i përket një rrymë politike apo nuk është i varur politikisht nga një subjekt i caktuar. Kjo si e le të themi çfarë gjykimi jep Freedom House në këtë? Freedom House ka një parametër absolut për këtë gjë. Natyrisht nuk ecin me opinione, le të themi që ne mendojmë që gazeta X është pro ose kundër qeverisë, nuk ecin me opinione, por ecin me të dhënat që marrin nga bankat dhe nga tatimet. Kjo është shumë interesante. Nëse një televizion arrin të vetë mbahet me fonde jo qeveritare, atëherë ky televizion ose kjo kompani mediatike quhet e pavarur. Pavarësisht krahut kur pra shikohet burimi i financimit, shikohet burimi i financimit dhe mënyra se si funksionon sistemi financiar.
Nëse ky sistem financiar ka nevojë për suport jashtë mediatik, atëherë qyteti pavarës nuk ka rëndësi nëse gazeta e merr paran nga një kompani ndërtimi apo nga një bank. Rëndësi ka që gazeta vet nuk e nxjerr dot veten e vet. Atëherë nëse gazeta nuk e nxjerr dot fitimin e vet, atëherë është shumë e dobët ndaj çdo presioni mediatik. Por ama nëse gazeta ka një skem financiare që gazet plus televizion plus shitje të dekoderave plus disa reklamat veta plus disa produkte ku disa para po mediatike, produkte mediatike kalojnë në diku tjetër, atëherë kjo skem quhet sustainable. Dhe kjo është një skem që nën kupton që kjo media do dhe vihet në dispozicion të një force politike, por edhe nëse nuk do të vihet në funksion të një force politike, mund ta mbante veten. Pra një media që ka dhe spektaklin brenda, fjala vjen ka të ardhur nga reklama, por një media që le të themi ka vetëm politikë, nuk ka të ardhur asgjëkundi. Dhe kjo është një gjë shumë e mëshme dhe e shikueshme, po shikosh shpimin e gazetave. Më shumë janë titujt bombastik se sa brëndësia. Po të bëshë logaritë të çmimit, të shitjeve, dhe këtë mund ta bëj një vëzhgues i zakonshëm, çmimi i gazetës, shitje, sa paguan gazetarët, sa me kontratë, dhe kuptojnë që gjithë gazetarët janë jo fitimprurëse. Atëherë këto janë të dobta në çdo presioni politik, dhe nuk ka rëndësi nëse janë të majtë apo të djathtë, se mund vitë dikush një parti fashiste, për shembull, dhe të blej, le të themi, një gazetë, dhe kjo është e rëndë për demokracinë, kjo është e rëndë për demokracinë. Po, është sëmundje demokracisë. Po televizionet publik futen në këtë, kjo bëhet fjalë, ky raporti i referohet vetëm televizioneve private apo edhe atyre publike që realisht financohen nga shtesi, siç është shumë televizioni shqiptar. Absolutisht, ky raport referohet mjedisit. Ky është mjedis pra i përfshin të gjithë. Absolutisht përfshin edhe televizionin publik. Absolutisht përfshin. Sepse nuk në skemën e mënyrës llogaritjes, si unë thash, është shumë matematikore, statistikore në fakt, nuk llogarisin gazetat të caktuara, të cilat mund të jenë mërsisht jashtëzakonisht pavarur, zakonisht antikonformiste dhe kështu me radhë, por llogarisin në mënyrë të precizuar mjedisin mediatik, ku televizioni publik është faktori nëmër kryesor. Është faktor i tërë sjelljes mediatike, për shkak se televizioni publik mundet së pari të jap modelin se si duhet të jetë televizioni. Atëherë televizionet private duhet të shkojnë drejt televizionit publik në parim, sepse ne paguajmë takse për televizionin publik. Së dyti duhet të japë modelin etikës, dhe nuk e jap këtë model etike. Së treti nuk e jap model etike, ne shikojmë një televizion publik jep telenovela. Telenovela në orare papërshtatshme dhe televizion publik jep skena të papërshtatshme familjare, ndërkohë që në tërë botën televizion publik janë televizionet më familjare që ekzistojnë. Si do etika është si pra nuk e japin këtë model dhe për mos të diskutuar pastaj në rubrikat e lajmeve të tjera të cilët janë në moment të papërshtatshme. Por tregu mund të mjedisi mund të rregullojë me ndërhyrjen qeveritare dhe ndërhyrja qeveritare mund të ndodhë vetëm në dy aspekte. Ndërhyrja qeveritare në media mund të ndodhë në forcimin e medias publike, për atë për cilën e paguajmë taksa, dhe në krijimin e një mjedisi i cili të jetë kompetitiv. Pra, ndërhyrja qeveritare nuk mund të thotë gazetës X ose Y që ti mos shkruaj për mua, por ama mund të krijoj mjedis konkurues. Mund të luftoj monopolet. Mund të luftoj monopolet. Në Shqipëri është që është problem i madh mediatik. Në Shqipëri ne kemi një avantazh që nuk është përfshirë tek Freedom House, është avantazhi i këtyre mediave online, që po krijojnë një mjedis të lirë. Dhe të pavarur, problemi, si duhet diskutojmë dhe javës tjetër, është që çfarë ka media online nuk është se përfshihet në median qendrore. Dhe tendenca e lexuesit është të quajë të rëndësishme atë që ka media qendrore dhe jo të quajë të rëndësishme atë që lexon në online. Po, pra atë që shikojmë sot një pjesë e gazetave ka më shumë politikë sesa problematikë sociale e gjitha. Unë ndërkohë që mendoj që të bëjmë një moment pauze, pra të ndjekim disa çaste muzikore dhe të ftemi sërish në studio me dy pedagogët, pra zotin Çiftja dhe zotin Gajta. Gazeta Shqiptare vjen me një titull bombastik dhe ndrohet kryeministri i gabuam me paktin detar i mbështetur në NATO, pra Çipras kategori vit kuq e Tiranës. Rikthej edhe njëherë debati i kufive me Greqinë për kufive detar. Debati i kufive, themi tashmë, është një debat i vjetër, deri diku për sa i përket Shqipërisë është i mbyllur, themi situata me që kemi dëgjuar edhe nga ana e Greqisë ka qenë që do të rikonsiderohet gjithçka, themi ishte një lloj marrëveshje jo shumë e favorshme për sa i përket Shqipërisë sidomos, por më shumë se sa për kufit, mund të kisha më shumë dëshirë të flisje çik për Cipras, është personazh për mendimin tim shumë raste i njohur keq në Shqipëri, sepse në shumicën e rasteve që kam pas diskutoj më shumë e njohin si ekstremist, ndërkohë që
ai nuk është ekstremist, por është radikal, le të themi. Ka politika që do ndryshoj thelbësisht disa gjëra për sa i përket sistemit të vjetër grek të politikës, por nuk do të thosha që është ekstremist. Ekstremist në Greqi mund të quhen për shembull partitë e djatha, siç është rasti i Agimitar, që doli dhe forcë e tretë me këto zgjedhje. Ndërkohë që Tsipras është një lloj, ka një lloj politike që është komplet ndryshuese nga ajo e vjetra. Kjo do të jetë filozofia e qeverisjes apo e politikës këtij. Është interesante sepse për herë të parë në Europë fiton një parti komuniste, mbas shumë kohësh, le të themi, është nga aspekti, le të themi, i mirëfillt politik është më shumë interesante më pas se çfarë do bëjë një komunist në qeveri vetëm, pa pasur njerëz të tjerë që mund ta pengojnë nëpër koalicion apo situata që mund ta shtrëngojnë, le të themi. Ka dhe aspektin që është revolucionar, le të themi, për Greqinë. Greqia ka pas një klasë politike shumë të avash dhe shumë të konsoliduar, le të themi, një bazë familjare, nepotike, në thoshim, gjyshër, baballar, nipër që bëshin kryeministër e ministra, ndërkohë që Tsipras është një, jo vetëm që është, le të themi, djalë i ri, është vetëm 40 vjeçar, por le të themi, është pikërisht një lloj kundërpërgjigje e këtij establishmenti, le të themi, që ishte krijuar në Greqi, e kësaj politike shumë të ngurtë dhe shumë të vjetër. Kështu që është shumë interesante, plus që pastaj nuk diskutohet, është edhe situata në cilën ndodhet Greqia, që tashmë të gjithë e dimë, është situatë një vendi që ka psu, ose më mirë është etiketu si vendi që ka psu krizën më të madhe ekonomike në Europë, që ka është i zhytur në një borx marramendës, le të themi. Kështu që do shikohet dhe është shumë interesante edhe më pa se si do të veproj një kryeministër komunist, apo si do të komunikojë një kryeministër komunist me një kancelierë të djathtë, siç është ajo e Gjermanisë. Si e shikoni këtë deklaratë e Tsipras? Personalisht ka një entuziazëm, në fakt ka një entuziazëm për këtë, ka mendime pro dhe kundra, një entuziazëm nga njëra anë dhe një nevri nga ana tjetër për këtë djaloshin që është kryeministër i Greqisë. Tani në fakt në parim lëvizjet me bazë revolucionare janë të papranueshme. Janë papranueshme, historia të paktën 2000 vjeçare ka provuar që si Robin Hoodi është i papranueshëm, si Che Guevara janë papranueshëm, pavarësisht nga ideali që kanë. Mjafton që të jetë bazë revolucionare. Është e papranueshme për shkak se nuk kupton gjën, për shkak se nuk kupton marrjen përsipër të një të drejtë që nuk e ke ti. Pra vetë bazë revolucionare është e papranueshme. Nëse ky kryeministri grek është i majt apo nuk është i majt, kjo përsëri mbetet për të diskutuar për shkak se dhe e majta në filozofinë e vet ka avancuar dhe ka përparuar goxha. Ka avancuar në skemat se si manaxhon paratë, si manaxhohet shteti, se si duhet të progresohet nga një elitë në një elitë tjetër. Për mua është shumë e këndshme që marrëm vesh këtë lajmin që ky ka thënë vizë kuqe të Tiranës, sepse para dy ditësh ne patëm disa politikanë shqiptar, të cilët madje në Elbasani, të cilët e përshëndetën këtë Tsipras dhe duhet, domethënë, o e përshëndetën para kohe, që tregojnë që politikanët tan nguten të bëjnë gjeste dashurie me të huajt, megjithëse nuk kanë peshën për bërë të gjeste dashurie, sepse të gjeste dashurie kanë bërë dhe me ambasadorët dhe tjere tjere. Më pasë dhe, kanë etiketuar, janë vënë shënjestë. Dhe kemi të disa gazetarë dhe disa politikanë që kanë bërë të deklaratë dashurie dhe nuk e di që këtë Tsipras i kanë lexuar të deklaratë dashurie të politikanë dhe shqiptarë dhe të paktën... Së të mos të Elbasanës dhe të paktën për ndërë të këtyre të mos fliste këshu ka që keqë për Tiranën dhe vëtën. Ndërkohë që është shumë interesante, ne bëjmë deklarata dashurie për Tsiprasin dhe megjithëse ne kemi një Tsipras tonë, profesor, po thoshë për lëvizjet e majta, të radikale dhe etj. Dhe ne kemi Albin Kurtin. Kemi Albin Kurtin, i cili ndryshe nga Tsipras ka një filozofi të vetën. Dhe e ka totalisht të vetën si filozofi, i cili nuk vjen nga një background rruge, nuk vjen nga një background Che Guevara, vjen nga një background i cili mendon që Kosova që është e Kosova zgjidhet në mënyrë antiperëndimore dhe klasa politike e Kosovës është klasë e korruptuar. Dhe ai vazhdon me linjën e vet. Dhe ne këtë Albin Kurtit
edhe në publik nuk e mbështesim. Po ishte diellë në mbështesë ndërkohë në Lushit, Çak Elvin. Po, po, është shumë interesante ndërkohë që po ky autori që ju folët Albin Kurti i thotë Çak o Albin, do të thënë me një ndjesi dhe paternalizmi. Pa qenë patën, pa qenë babaj, dhe një ditë përpara, se 4 orë përpara, bën një puthje në distancë për Tsiprasin, gjë që të regon një paqartësi, po tek e fundit, prandaj dhe Freedom House e ka deklaruar shtypi shqiptar si në zonën grip, me ndojë dhe për shkak të këtyre gjestëve që në bërë. Po përse këtë dhe me shikim parë dhe pas e teketohë këto personaje, personaje të shi... etiketohen fakti, kjo lidhe dhe mi qik me aspekte kulturale që neve na e përcaktojnë mardhënje në Shqipëris me Greqis, ne kemi një lojë problematike qik të madhe që kur simpatizojmë apo kur tregojmë djenja simpatie ndaj sidomos komësive fqinjë Greqis apo Serbis apo vendeve tjera slave, le temi në një farë mënyrë shikohemi me një lojë si jo patriot, le temi, sikur po trafojmë atë ndjenjën kombëtare, domethënë. Ndërkohë që duhet të jetë komplet e kundërta. Neve duhet mendojmë që vendet fqinjë që neve kemi nuk janë vende, nuk janë njerëz që të gjithë mendojnë që të jenë okupatorë për neve, që të gjithë duhet të na duan të keqen, le temi, aty ka gjithmonë ekstremist të djath, fundja fundit siç mund të kemi edhe neve karshi të tjerëve, që e mendojnë ndryshe, e mendojnë nacionalizëm këtë punë, por e rëndësishme është edhe unë këtu për shembull gjej rastin edhe të shpreh një mendim timin për sa i përket aspektit universitar. Jemi munduar shumë apo mundohemi shumë me kolegët që të krijojmë një lloj marrëdhënie me universitetet ballkanike. Pra të kemi të krijojmë raporte dhe neve të shohim, neve njohim disa universitete të huaja, flas angleze, italiane, franceze, ku kemi pasur rastin të shkollohemi, apo të bëjmë master, apo të shikojmë, dhe nuk njohim pothuajse fare realitetin, apo shumë pak realitetin universiteteve të rajonit Ballkanit. Dhe kjo ndihmon shumë pastaj në një lidhje të kulturave. Në qoftë se fillon një lidhje universiteteve, do të thotë që neve fillojmë shikojmë realisht ato shoqëritë atyre vendeve. Dhe nuk krijojmë të stereotipet slavi keq, apo greku keq, neve të mirë, dhe në pushqojmë dhe nacionalizmi, po më shumë bashkëpunoj me vendet e rajonit duke ushqyer ndjenja patriotizmi. Ndërkohë kemi tek po vazhdojmë me Cipras, tek gazeta Shqip Ylli Polovina vjen me edhe diçka për Cipras. Po. Ka edhe një aspekt interesant Cipras sepse ka treguar ndjeshmëri të madhe ndaj emigrantëve që janë në Greqi. Dhe çdo qeveri që ka ardhur ka shkruar direkt pasi ka marrë votat, po asgjë jo, jo dhe aq sepse shiko, është edhe një aspekt tjetër. Faktikisht shteti grek përkundër si unë do thoshe që nuk ka qenë shumë përkras ndaj emigracionit, sepse realisht Greqia vu një lloj ksenofobie, kështu që fiton më shumë vota në Greqi në qoftë se e sulmon emigracionin, se sa në qoftë se e favorizon emigracionin. Ndërkohë që Cipras ka qenë një nga ato të paktën që e ka ndërtu fushatën e tij, kuptohet pjesa më e madhe e fushatës bazohet në aspekt ekonomisë, sepse Greqia nuk ka hallë migrantësh, por më gjithsesi nuk e ka mohuar asnjëherë aspektin e një lloj simpatie apo një lloj rregullimi të aspektit të migrantëve në Greqi. Dhe ky është një lajm i mirë gjithsesi për Shqipërinë, sepse neve jemi koshen dhe kemi ngjuar shumë herë që emigrantët, sidomos shqiptarë në Greqi, nuk trajtohen në mënyrë të barabartë apo nuk kanë pasur atë përkrahje të madhe nga shteti grek dhe gjithmonë kanë mësuar diçka më tepër negative. Ndërkohë një opinion tek gazeta Shqipërs Edi Rama nga Alexis Tsipras te Matteo Renzi për rektorin. Nuk e kam lexuar, por mendoj që do logjikën e vet Edi Rama kur, as Edi Rama, as Berisha nuk kanë asnjë gjë të përbashkët me Alexis Tsipras, sepse Alexis Tsipras është modeli i politikanit revolver ose e thënë në mënyrë vulgare i politikanit që vjen nga rruga, i rrugaçit, i cili në një mënyrë kërkon të prish establishmentin politik. Rama është pjesë e establishmentit politik të Partisë Socialiste, që është pasuri, siç është pasuri dhe Partia Demokratike. Dhe nuk mund të ketë absolutisht Edi Rama përfaqëson mbron një filozofi të majtë, pa diskutim. E ka thënë me gojë, të një majtë të perëndimore. Ka i dalim të madh midis Tsipras dhe Ramës. Edi Rama është absolutisht pro-perëndimor.
gjithçka që po bën Roma është të përputhë Shqipërinë me standardet e integrimit në Evropë, ndërkohë që gjithçka që bën Cipras dhe kauza e Cipras ishte të vinë në pushtet duke mos njohur borxhet që Greqia i ka Evropës. Pra, kjo është pjesë e një lloj rrugëçërie, një lloj rrugëçërie në qëndrimin me borxhin që shteti ka, në qëndrimin me perëndimin që shteti ka. Pra, në këtë pikë janë dy gjëra të ndryshme. Mund të kenë sjellje mediatike Edi Rama i pëlqen të jetë pak rebel në atë, por është shumë konsekuent në establishmentin politik dhe në qëndrimin për përcuar, për të qenë konform dhe për të quar vendin në standardet evropiane. Gjë që nuk e shohim tek Cipras, i cili është anti-evropian dhe ka fituar pikë si anti-evropian. Nuk mendoj që Ballkani duhet të jetë anti-evropian. Por bën një krasim edhe me Matteo Renzi, besoj që edhe Matteo Renzi është po si Zoti Rama, janë të dy. Ky është opinioni i Ylli Polovinës, nuk dim se sa do të ngjis, domethënë si opinion, por Rama është i veçantë në vetë, nuk mund të ketë krasim. Politikanët e Ballkanas nuk përgjithsisht nuk mund të krahasohen si politikan, sepse janë produkte të një mjedisi ballkanik, i cili ka brenda edhe dëshirë për Evropën, ka edhe urrejtje për Evropën, po ka edhe një stil drejtimi i cili është ballkanik. Kështu që në çdo krahasim një politikanë shqiptar me politikanët e vendeve perëndimore do të çalonte si krahasim. Ne gjykojmë që Rama është nga politikanët ballkan, personalisht gjykoj nga politikanët ballkanas, i cili është më pro-evropian, dhe kjo është një vlerë, pro-evropian pa qenë në shtrua ndaj Evropës, sepse mund të jesh pro-evropian dhe duke qenë sklavi i Evropës. Por gjithsesi është politikan ballkanas, kështu që çdo krahasim me Rencin për shembull do të çalonte një çik, do të çalonte. Është një lidh fakti që janë të majtë, që janë pak a shumë në të njëjtën moshë, ne themi janë kryeministra të ri dhe kjo është diçka shumë e mirë, sepse edhe mosha, sidomos në këto kohë, kërkon një lloj energjie, dinamizmi dhe akumulimi eksperiencë më të madh sa një personi, për shembull, që mund të jetë 60-70 vjeç, pak i lodhur, le të themi, nga jeta. Kështu që ky mund të jetë një aspekt interesant. Pastaj nuk e di, po un edhe Rencin edhe Ramën i shoh pak anti-establishment, domethënë i shoh, sidomos Renci mund të flas me Rama është pjesë e establishmentit, nuk është ka dalë nga sta, po gjithsesi është ai person që e ka kritikuar politikën e kaluar shqiptare. Po mirë. Edhe pse ka qenë pjesë e saj. Pra i ka kritikuar të dy krahët, flasim, nuk po flasim tu vetëm për njërin, sepse njëri është natyrshëm që do ta kritikojë për të dyja. Edhe Renci në të njëjtën mënyrë ka ndërtuar filozofinë e tij politike, duke kritikuar të shkuar. Edhe pse është pjesë e një partije politike të shkuarës, gjithsesi në një farë mënyrë e kritikon politikën, sepse kemi ardhur, në filozofia është që kemi mbritur deri këtu në këtë situatë kaq dramatike dhe kaq të këqija pikërisht si pasojë asaj politike të establishmentit më parë. Dhe këto kanë ardhur në është vërtet çështje e revolucionare që thot profesori, por nga ana tjetër në një farë mënyrë këto e mbartin pak e nxisin pak atë fladi revolucionar, le të themi, e duan ta kenë me vete sepse i kundërvijnë pak të vjetrës. Revolucion në këtë më pak. Rezatoj shpresë, është ndryshim, është edhe gjë revolucioni dhe gjë ndryshimi. Patjetër, ja, revolucionari është një çik më ndryshimet ky greku është revolucionar. Do ka dalë me këtë slogan. Patjetër. Sa do të bëjë është edhe gjë. Sa do ta realizoj, po ka dalë me këtë slogan. Ndërkohë që Rama ka dalë me idenë e ndryshimeve radikale. Dhe ndryshimet radikale janë tetë gjë nga revolucioni. Ja ti do revolucion në nën kupton dhun, në nën kupton prishje, në kupton shumë gjëra. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e misionit Mirëmëngjes Elbasan. Do të jemi sërish së bashku të jetën tjetër me një rubrikë të reja që do të quhet rubrika blog. Dhe deri të jetën unë ju uroj punë të mbar, ju uroj një jetë sa më të mirë dhe për gjithë qytetarët. Faleminderit, sukses edhe juve. Sukses. Falenderoj pedagogun e komunikimit zotin Dr. Çiftja dhe pedagogun e shkencave juridike zotin Robert Gajda, që ishin pranishëm në studio dhe do të jemi sërish së bashku pra ditën e jetë të jetën që vjen në Mirëmëngjes Elbasan në emision në pjesën e Mirëmëngjes Elbasan, atë që quhet rubrika blog. Deri së bashku do të takohemi sërish nesër në orën 7:30 në Mirëmëngjes Elbasan këtu në televizorin Skamp dhe Radio Elson. Unë ju ftoj të na ndiqni edhe në faqen në tonë në YouTube, pra në Mirëmëngjes Elbasan, ku do të shikoni, rishikoni pra emisionin Mirëmëngjes Elbasan me të gjithë bisedat, me të gjithë fëtura që kam studio, por njëkohësisht ju bëj thirrje që të na shkruani në faqen tonë zyrtar në Facebook, pra në Mirëmëngjes Elbasan, na jepni sugjerimet tuaja dhe ne do të jemi zëri juaj, do të trajtojmë problemet tuaja.
Na telefononi ju që jeni në makina, pra që në gjoni në përmjet radioacionë 103.6 MHz, por dhe ju që në gjoni në përmjet televizion, në shikoni dhe gjoni në përmjet televizion e skampa, sepse ne jemi zëri juaj, ne jemi ato që do të ngrejmë dhe do të trajtojmë problemet tuaj, pra do të shikojmë ato me prioritet dhe seriozitet. Unë falenderoj dhe njërë të fituarit, dhe së bashku do të takojmë nesër në 7:30 në Mirëmëngjes Elbasan.